Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirbërësit. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Salatët, selamet, përshëndetjet tona ja dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të webesës, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur madhen Zot për pranimin të duave, lutjeve tona gjatë kësaj dite të këtij muaji të bereqetshëm të Ramazanit, në veçanti Allahu xhalla shanu agjërimin edhe të kësaj dite të sotshme të na ketë pranuar, të na ketë bërë kabul dhe makbul. Të nderuar televizionistë, jemi duke përjetuar këto ditë të këtij muaji të bereqetshëm shumë të vështira, në një kohë kur neve jemi sprovu me një pandemi, në një kohë kur pothuajse i madh i vogël është izoluar nëpër shtëpi, në një kohë kur në mesin e shumicës së njerëzve është pesimizmi, ndërsa neve duhet të jemi optimist në çdo aspekt. Prandaj, në këtë kohë kur më shumë ti kemi nevojë për optimizëm, kur më shumë ti kemi nevojë për pozitivitet, kur më shumë ti kemi nevojë për shpresë tek i madh Zot që të na largoj këtë sëmundje, të na largoj këtë pandemi, qërohen gjithë të sëmuarët që janë deri më tanit, mos ketë vdekjet më të tjeshmet, mos ketë rritje të numrit të vdekjeve. Do të shohim në vazhdim se si është mesazhi hyjnor, fjalët e Zotit, fjalët e pejgamberit alayhis salatu wassalam, çfarë metode na japin për optimizmin dhe pesimizmin në kohë të sprovave, në kohë të cilën jemi njëve. Për këtë temë sonte do të na flet mysafiri imi dhe juaji Hoxha Naser Efendi Kasrati, imam në xhaminë e Kurillës. Hoxha Efendi, mirë s'keni ardhur. Mirë se u gjeta. Gjithashtu mysafiri imi sonte do të jetë edhe kryemami i Këshillit Bashkisë Islame në prezant, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë s'keni ardhur. Mirë se u gjeta. Hoxha Naser, në hymje sadopak u mundova ta bëj një hymje sepse me të vërtet në shumë të raste kur bisedojmë me njerëz gjatë këtyre ditëve shohim një farë pesimizmi në vetët e tyre. Shohim se i kanë humbur shpresat. Në anën tjetër, tregtarët kanë humbur shpresën për një punë, për një sezon që zakonisht pothuajse 7-8 muaj ose edhe 9 muaj përgatiten për sezonën e verës. Gjithëta i kanë humbur shpresat për një tregti të mirë. Në anën tjetër, rinia ka humbur shpresën për gjanat të cilat kanë ndoshta gjatë vitit kaluar ose në fillim të këtij viti kanë synuar që të bëjnë diçka. Shumë të tjerë i është prishur planet e cilat kanë patur që t'i bëjnë gjatë këtyre muajve të verës. Prandaj shohim se ky pesimizëm pothuajse është tek gjithë njerëzit, pa marrë parasysh shtresat e njerëzve, pa marrë parasysh moshën, pa marrë parasysh gjinin. Ky pesimizëm ka hyrë në zemrat tona, saq mungon ajo far pikë e shpresës se një ditë do të vjen dhe do të dalim nga kjo sprovë që Allah xhaleshano është duke na sprovu. Për fillim, si e definon feja islame optimizmin dhe pesimizmin sipas mësimeve hyjnore? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdërimi qofshin për Allahun krijuesin e botrave, mirësia dhe mëshira e tij, si dhe përshëndetjet tona më të përzemërta qofshin për të dërguarin e tij, për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Në parë e falenderojmë Allahun xhalla shanuhu që na ka mundsu këtë vit me prit këtë muaj të bekuar të Ramazanit, edhe pse pak më ndryshe, më zbet në krahasim me vitet e kaluara dhe ashtu si e dëshirojmë apo si kem dëshirë na me qenë ky muaj i bekuar i Ramazanit, por me gjitha prap duhet ne me falenderu Allahun xhalla shanuhu për të mira që na i ka dhuru, po edhe lutim Allahun xhalla shanuhu që këto sprova me cilat jo vetëm ne, por njerëzimin tërsi në botë, do thotë në këtë kohë, janë sprovu, inshallah Allahu xhalla shanu na ndihmon që sa më shpejt prej këtyre më u lirua. Është fakt që
pjesat dërmuese do të thotë e njerëzve në këtë kohë janë të shqetësuar, janë në hall, në dert, në mërzi, për shkak do thotë situatës me cilën po ballafaqohet njerëzimi në tërësi, por ne si besimtar, si musliman, duhet çdo herë të mundohemi që t'i kthehemi krijuesit ton, Allahut fuqiplot, dhe udhëzimeve apo këshillave, mësimeve që na kanë ardhur nga ana Allahu xhaleshanuhu, dhe të mundohemi prej tyre të përfitojmë edhe në këto raste apo në këto momente. Sa i përket do thotë çështjes optimizmi, pesimizmi, normal se ne si besimtar, si musliman, çdo herë jemi të thirrur të jemi optimist për të ardhmen tonë, pa marrë parasysh se me çka ballafaqohemi për momentin. Këto janë gjëra normale në jetën e njeriut. Do të thotë, kohë pas kohe, njeriu sprovohet nga ana Allahu xhaleshanuhu me sprova të ndryshme. E njëra prej atyre sprova është edhe kjo pandemia, apo COVID-19, virusi që është përhap, e që ka ndryshuar rrjedhën e jetës në shumë shtete në sipërfaqe të tokës. Por ne si besimtar, çdo herë duke u bazue në ato parimet kryesore të fejes islame që i kemi. E në veçanti për shembull duke pas parasysh se një prej 6 kushteve të imanit, besimit, është se çka të ndodh në gjithësi, ndodh me dije dhe me caktim të Allahu xhaleshanu. Asgjë nuk është jashta vullnetit, jashta dëshirës së krijuesit. Edhe ne duhet pra ta kemi këtë bindje, këtë besim në Allahun xhaleshanuhu, dhe të mundohemi të mbështetemi në krijuesin tonë, në Allahun xhaleshanuhu. Sa i përket optimizmit, besimtarin këtë çështje duhet t'i ketë parasysh, sidomos 2 gjëra kryesore. E para, duhet që të ketë mendim të mirë ndaj Allahu xhaleshanu. Do thotë, duhet me ditë se Allahu është ai që na ka krijuar neve, ai është krijuesi ynë, dhe ai është i pajisur me të gjitha vetit dhe cilësitë e përkryera. Prej vetive të Allahu xhaleshanu është edhe mëshira, rahmeti i tij, që shpresojmë të na kaplojë, do thotë, me mëshirën, me rahmetin e tij, edhe në këto ditë do thotë kësaj sprove me cilën po sprovohet njerëzimi. Pra muslimani duhet me pas mendimin e mirë. Sigur që përmendet në një prej haditheve kudsi, ku Allahu xhaleshanu, do thotë hadithet kudsi, i thot pejgamberi, po i përcjell nga ana e Allahu xhaleshanuhu, ku Allahu thot ana inda dhanni abdi bi. Do të thotë, un jam në atë çka mendon robi për mua, do thot prej çka shpreson apo çka pret robi prej meje. E normal se ne në këto ditë prej Allahu xhaleshanuhu e presim ndihmën e tij, e presim mëshirën e tij, e presim që ai do të thot me na ndihmu që sa më lehtë dhe sa më shpejt me dalë dhe me kalu nga kjo sprovë. Po ashtu, te optimizmi, besimtari duhet ta ketë parasysh edhe mbështetjen tek Allahu xhaleshanu. Kur themi mbështetjen, mos keq kuptohemi se muslimani thot për mbështetje me Allahut edhe u kry puna, do thot gatshëm në vijnë gjërat nga ana Allahu xhaleshanu. Jo, në aspektin fetar ne i dim do thot si janë rregullat, si janë dispozitat, se krahas mbështetjes së Allahut apo si kusht për më mbështet në mënyrë reale dhe të vërtetë dhe të sinqertë në Allahun xhaleshanuhu, i paraprin edhe kryerja e atyre detyrave dhe obligimeve që na përkasin neve. Do të thotë, në këtë rast duhet ta kem parasysh se prej neve kërkohet që të jemi të kujdesshëm. Të mundohemi, për shembull, t'ju përmbahemi atyre masave parandaluese për
përhapjen e këtij virusi, për shembull, mundohemi të ruhemi, të mundohemi mos t'i ekspozohemi virusit, do të sa më të kujdesshëm që jemi, por muslimani duhet jetë të marrim sebepet e mandej. Po, normal, do thotë se në aspektin e sebepeve apo shkaqeve na duhet ta japim atë maksimumin nga angazhimi ynë. Maksimumin. Ka për ty në halat, të thosh më se më shtet Zoti çka Ja. Ajo nëse ka shru Zoti, për shembull nuk i marr ato masat cilat ka kërku ministria ose institucionet shëndetësore që ti majmë dorza, ta majmë distancën, ta majmë maskën, çka ka shru Zoti thot për mua edhe për tjerë ta më bë. Po e vrem do thot këto qëndrime nga disa do thot prej njerëzve po janë prezent, por muslimani i vërtet, muslimani sinqert se po e vrem do thot dikush po thot po e shoh do thot ti ose filani e fisteku po tuteni shumë. Jo, nuk është puna te tuta. Ai edhe në popull përdoret një fjalë që thonë kush tutet mos tutet. Po. Do thot kur tutesh i merr masat, je i kujdesshëm tani rri rahat. Rri çet do të thonë se ti atë angazhimin ton, mundin ton ose çka kërkohet prej teje e ki krye e mandej shpresojmë që nuk mungon mandej ndihma, mbështetja dhe intervenimi nga ana e Allahu xhelleshanu. Kështu që shkaqet apo sebepe, sikur që u përmend, ato duhet nga ana jon të kryhen në mënyrën dhe në formën më të mirë, do thotë maksimumin ta japin për mi kry ato. Por të njëjtën kohë muslimani nuk duhet mu friksu mandej nëse i kryen do thotë këto sebepet shkaqet, mos friksohet prej virusit. Virusi është krijesë e Allahu xhelleshanu. Bile krijesë shumë e dobët. Saqë do të thotë tash në këto ditë po na bjen neve tash me përcjell edhe deklarata e artikuj po lexojmë të ndryshëm lidhje me virusin, do thotë virusi edhe nuk llogaritet prej krijesave të gjalla. Do thotë krijesë jo e gjallë, po që mandej me hyrje në trup apo në organizmin e njeriu do thotë është i rrezikshëm. Por mos të harrojmë se si virusi, po gjitha krijesa tjera në mesin e tyre na trupat qiellore të ndryshëm, jemi krijesa të Allahu xhelleshanu. Ai na ka kriju, sikur që e tham edhe më herët, muslimani këtë bindje duhet me pas, mos me largu nga mendja se çka ndodh me dije me caktim të Allahu xhelleshanu. Po gjithëni, kur të ndalim tash te kjo pandemi, për shembull te ky virus, përpara a ka patur viruse të tilla në njerëzim, në veçantë na intereson e koha e pejgamberit alayhis salatu wassalam. A ka patur ndonjë pandemi në kohën e tij, çka është ndërmarr, a ka patur vdekje të mëdha ose mund të themi një mesazh shkurt çfarë i jepte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mesazhin shokëve të tij, njerëzve që ishin përreth. Pastaj përket kësaj çështje, dihet që rasti për shembull në kohën e Omerit radhiyallahu anhu sidomos, kur është nis me një mision në tokat e Shamit, Sirisë sotshme, është informu, do thotë, para se me arrit atje, është informua se atje ka rënë një smundje, do thotë, një epidemi. Edhe është ndalë Omeri, në konsultim me sahab, me shokët e tij, ka marrë vendim që mos me vazhdua rrugën, edhe me u ndalë. Përmendet njëri prej sahabëve, Abdurrahman ibn Aufi, i cili në një mënyrë do të thotë e kundërshton këtë çndrim të Omerit duke i thënë a prej caktimit të Allahut do thotë për ik o Omer. Atë që tha më herët. Po. Omeri këtë fjalë apo këtë nuk e ka prit nga ky shok, nga Abdurrahman ibn Aufi, edhe i po ikim nga caktimi i Allahut në caktimin e Allahut. Se na çka ndodh në të ardhmen nuk e dim. Dhe çka na është shkruajt neve, ajo është e panjohur për neve, na nuk e dim. Do thotë pa ndodh, na nuk e dim. Ajo çka kërkohet prej neve është me vepru sipas rregullave, sipas parimeve, sipas udhëzimeve, dispozitave që i kemi në librin e Allahu xhalleshanu dhe në thënjet, hadithet, fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Do thotë na jemi thirrur me vepru sipas rregullave. Ndërsa shkrimi është çështja, apo ai caktimi i Allahut për neve është diçka e panjohur. Ajo kur të ndodh na duhet pajtohemi mandej me të, kur të ndodh. Po para se më ndodh na nuk e dim. Nuk mund të thotë tash kështu është e shkruar, se dim a është shkruar kështu apo diçka tjetër.
Na duhet të kemi mendim, sikur që e thamë, të mirë ndaj Allahu xhaleshanuhu dhe ta dëshirojmë më të mirën. Mos jemi do thotë në këtë drejtë jemi ashtu pesimist që më njëherë dorëzohemi dhe ta mendojmë më të keqen. Jo. Duhet ta mendojmë dhe të shpresojmë më të mirën, duke shpresuar se më e keqja nuk na është caktuar neve, po ndoshta është do thotë një vretje për neve që na të ndalemi dhe ta korrigjojmë veten tonë. Kështu që në këtë mënyrë Omeri radiallahu anhu ka vepruar, mandej nga sahabit tjerë jo është përkujtue Omerit radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa që do thotë ai hadith i njohur mandej i pejgamberit që ka thënë nëse ndëgjoni në një vend që është përhapur një epidemi, një smundje ngjitse, atëherë thotë mos hyni aty, po edhe nëse jeni aty mos u largoni. Do thotë që nga ajo kohë pejgamberi alayhi salatu wasalam këto këshilla këto masa që po jepën nga ana e institucioneve, do thotë përkatëse të shtetit dhe të organizatave të ndryshme, do të thotë shëndetësore botërore, këto i kemi ne në realitet para 1400 e kusur viteve si parime, si rregulla në fejen islame, që sigur që u përmend më herët, do të thotë jo mi u mbështet Allahut edhe mos mu mërzit, po me u marr masat, mu angazhua deri në maksimum, mandej mi u mbështet Allahut dhe mos mu friksua nga ajo që ka me na ndodh. Sepse nëse na është caktuar neve një sprov nga ana Allahut fuqiplot, atëherë nuk është në dorën tonë atë me largu. Do të smundemi, nëse na është shkruar diçka, na smundemi me shmang nga saj. Po me dua dhe me lutje të drejtuar tek Allahu xhaleshanuhu, ato mundemi me i zbut. Edhe çaj erdh kanë dalë. Po. Atëherë, Orhan Efendi, në të i pjeqajet, ti në vësh ma betës. Po, pa tjetër. Është tema optimizmit. Dhe ju pa dyshim që jeni përherë për lidhëm ka ajo që jeni në kontakt me imamët, kudo që e në terenin e Prizrenit, e në Prizrenit. Dhe përthuj se në gjdo fshat kemi xhami, kemi imam të cilët raportojnë pra ko pas kohë për dertet halët e tyne. Raportet e fundit nga imamët e cilët na vinë për xhamatet e tyne, si është ana e kësaj pjesës optimizmit dhe pesimizmit, do të thotë a ka farë shprehje apo optimizmi është më i madh se ajo ana negative, ana tjetër. Bismillahirrahmanirrahim. Ndëgjova profin Naser për ekspozen rreth optimizmit edhe qasjes që të mos e kemi një pesimizëm në trupin tonë, në jetën tonë, në praktikën tonë, po populli thot tuta është pa pare, vjen vetë. Na jo themi njerëzve që të mos keni frikë, të mos tuteni, të jeni optimist, të mos jeni pesimist, por shpeshherë frika, pesimizmi na vin vetiju. Edhe në kontaktet që i kemi me imamët në përgjithësi, po tham një prej aty në nimeteve që ky populli joni ka, është se ka imam të mjaftueshëm, e që secili prej imamëve në një farë aspekti është një lloj edhe psikologu. Është mirë se ardhur kur ne po i dëgjojmë institucionet shtetërore që kanë hapat linjën telefonike e këshillave përmes psikologut për ata cilët kanë nevojë. Por në fakt kur e shohim që edhe imamët dikush që ka një problem prej xhamatit, adresa e parë është imami. Kur ka ndonjë shqetësim, ka ndonjë cytje, ka ndonjë preokupim, ndonjë breng, ndonjë gajle, ku ta din çfarë, kontakti i parë që e takon apo i drejtohet dikujt për ndihmë e për këshilla është imami. Edhe me drejt duhet t'ja kësaj, sepse këshillat e imamëve nuk janë këshilla krejtësisht individuale apo pikpame individuale, por këshillat e imamëve janë këshilla që burojnë prej mësimeve islame, prej konceptit të Kur'anit, prej këshillave të pejgamberit alayhis salam, prej këshillave të sahabëve,
prej dietarëve se si u kanë qasë një problemit saktuar. Edhe në këtë kohë të sprovave kur ndodhen, siç është tash tek ne pandemia, kur populli dashje pa dashje e ka atë stresin e vet. Imamët me ligjëratat e tyre, sikur këtë stres që shpesh barikadohet në shpirtin e njerit, pak ja hapin një dritare. Ajo zjarmia që zinhet e që barikadohet në zemrat e njerëzve, imamët me një shkëndi, me një ajet Kur'anit, me një hadith pejgamberit alayhis salam, arrin me relaksu pak apo me dhënë qasje optimiste. Edhe kjo shumë e rëndësishme, sidomos kur dikush ka nevojë. Sikur ai i cili është i etur për ujë, më ofru ujë, është ndihma më e madhe që mund t'ja japësh atij. Por duhet në këtë rast ta tërheqim një paralele se populli ynë, asa në këtë rast për pandeminë po flasim, asa ka atë perceptimin e tyre për këtë pandemi si një rrezik real, në anën tjetër shpresën te Zoti nuk e humb asnjëherë, se është popull besimtar. Ajo që mua më intereson e qasja kuptim plote e fesë islame, e doktrinës e fesë islame në raport me këto themi që të mbjellin tek njerëzit, tek besimtarët në përgjithësi, një optimizëm të mirëfillt. Ne edhe kjo është transmetuar, po është përkthy, pastaj është shtresu si pjesë e pandashme e identitetit tonë. Na ndoshta nuk e kemi analizuar se përse shkëm tek njerëzit ku na ndodhen rastet e vdekjeve për ngushëllime. Që sikur ne muslimanët nuk e ka askush këtë traditë të ngushëllimeve. Në ato momente ose kur smuret dikush, kemi hadithet pejgamberit alayhis salam se është mirë me shku me vizitu. Shkojmë me vizitojmë, sado pak ai njeri i cili ai smur ose ai tjetri që është goditur me një humbje të anëtarëve të familjes ose me një pasuri, me një sprovë çfarë do qoftë që e ka goditur në shpirt, ai në ato momente mbase mund shkojë edhe në depresion. Mirë po, kur ne shkojmë tek ai, kur ne ngushëllojmë për humbjen e një anëtarit të familjes, kur i ka ndodhur një vdekje, apo kur ne shkojmë te një smur edhe i japim shpresë, biseda, ja devijojmë atë mendimin e tij i cili mbasi është në pikë vetë në smundje, atë të hajë ngjallëm një optimizëm. Gjitha këto janë pjesë asaj që shoqëria të mos mbërthehet në pesimizëm, sepse pesimizmi është shumë i rrezikshëm. Është më i rrezikshëm se smundjet që mund të kemi në aspektin trupor. E pa ta lexuar më herët një thënie të një dietar islam, i cili thoshte sot kemi shumë mjek që merren me shërimin e trupave tonë, por kemi shumë pak mjek që merren me shërimin e shpirtave tonë. E vetë qasja psikologjike, pra psiko i thënë shpirtit, është shkencë mbi trajtimin e sëmundjeve shpirtërore. E kush mund t'i trajtoj ma mirë sëmundjet shpirtërore se sa metodologjia që Allahu na ka mësuar përmes Kur'anit. E kanë njerëzit nevojë që të ngjallim optimizmin, sepse kundërta optimizmit, pesimizmi e çon njerin drejt është portë apo është rrugë drejt depresionit. E depresioni është ai i cili njërin fakt le që i shkakton sëmundje, efektet e sëmundjeve, por mund ta shkatërroj, mund ta demoralizoj edhe për jetë. Edhe na nuk janë raste të rralla kur dëgjojmë se filon individi, filon tjetri e ka mbyt vetveten. Te ai ka ardhur një çështje depresive deri në këtë akt. Pra ka qenë një historik i kësaj ngjarje për marrë ky edhe me mbyt vetveten. Pse? Se në një moment kur është thy aspekti shpirtëror, se thyret në aspektin shpirtëror mbas janë si thyret kirurgjikale. Nëse kjo është natyrë fizike e kjo tjetra është natyrë shpirtërore. Pse për shembull psikologët ose neurokirurgët kur parashojnë terapi për pacientin,
madje janë terapitë e tyre janë më të gjata se sa të kirurgëve. Sepse trajtimet psikologjike, trajtimet e smundjeve të natyrës shpirtërore janë më delikate për të trajtuar se sa ato që janë kirurgjikale. Ato duken, e këto nuk duken. E në këtë rast, kur dikuj ndodh diçka, e fatmirësisht në rastet e tona, hoxhallarët janë ata që shkojnë tek njerëzit, konsultohen me ta, u ndihmojnë, u mësojnë që të mos e humbin shpresën tek Allahu xhalla wala, të mos binë pesimizëm, edhe me këto koncepte imamët banë një prit që filan fisteku të mos shkoj në rrugën e depresionit, e ky depresion, nëse nuk e qenë në mbytjet vetvetes, lën pasojë të rënda. Te të rit, për shembull, te fëmijët, jo vetëm te fëmijët, po edhe te grup moshat e ndryshme, i ndodh ndonjëherë ndonjë rast, nëse s'ka dikush me i ra mas, me trajtue, me këshilla, mi ra me fjalë, po duke mi ra me fjalë, ai pastaj fillon me kalimin e kohës vunë dhe ky pesimizëm me kalimin e kohës i bëhet fakt përfundimtar në shëndetin e tij. Edhe ai vunë në kohë afatgjate pastaj. I vunë këto pasoja. Edhe efektet janë të shumë të rrezikshme. Unë pata lexuar më herët te forca ndërdijes. Forca ndërdijes. Dikun është përmend bile ata cilët nuk kanë haber me rëndësinë e agjerimit. Kanë thonë se agjerimi është mbase e dobëson organizmin e njerit, edhe është një përgatitje të terrenit që ma lehtë të infektohen njerëzit. E kemi ndëgjuar këto ditë që është thonë. Por po harrojmë që agjerimi e forcon imunitetin e njerit. A pesimizmi dobëson imunitetin e njerit. Se ne flasim me pjesën e vetdijes tonë. Pra, këtë bisedë që e bëjmë, jemi duke folur me pjesën e vetdijes tonë. Ama në trurin tonë ne kemi një ndërdije. Kjo ndërdije është shumë e rëndësishme, sepse shpesh herë njeriu i bën telashe edhe qet në pesimizëm. I humb optimizmin. Kur ndërdija rrëmben vetdijen, i humb optimizmin. Mirë disa shembuj kur njeriu percepton një rrezik real, që po e vjen siç është për shembull pandemia, apo është ndonjë krahasim tjetër fizik ose ku ta di çfarë, në jetën e përditshme që mund ta ndodhe, e percepton si rrezik real. Me atë rast ndikimi i sugjestionit negativ se është sugjestioni pozitiv kur japësh dikujt edhe e ndikosh dikon në mënyrë të pahetueshme, po për mirë. Por në këtë rast kur njeriu viktimizohet në mënyrë të pahetueshme, bën pesimizëm. Kjo është shumë e rrezikshme. Shumë e rrezikshme. Shpesh shumë njerëz vujnë prej atij pesimizmit, prej humbjes së shpresës përmes rrugëve të sugjestionit negativ. Thjesht kur ti nuk e dish se je duke rënë në këtetat e pesimizmit. Nuk e hetojsh fare, nuk e hetojsh. Ty duket që e ki sjelljen normale të jetës përditshme. Kadardarit niset bëhet bajat, që thënë tena popullit do sa. Në fakt vet ato ndjenjat shkojnë duke të rrëmbyer nga brenda, edhe tash njeriu veç ka ra më në rrugë të depresionit për shkak të sugjestionit negativ, që vjen nga një rrezik real që duket e që e perceptojmë ne. E tash çfarë duhet bëjmë? Këtu është ideja që i madhi Zot kur ka zbrit Islamin, nuk e ka zbrit Islamin vetëm themi se si duhet rregulluar jetat, raportet ndërshoqërore, raportet ndërfamiljare, martesore, ku ta din në këta disiplinat e përgjithshme. Por i madhi Zot i ka kushtuar shumë rëndësi mësimet të cilat i ka zbritur në Kur'an. Pra vetë feja islame në përgjithësi që të jetë një balans tek njeriu, tek individi. Pra që gjithmonë tek individi të mbjell një optimizëm, një shpresë. E ku lidhet ajo shpresë? Sikurse ne që e shohim një rrezik real që po na vije e na ngjall pesimizmin, në anën tjetër wa antum tarjuna min Allahi ma la yarjun. Dhe jo musliman
shpresoni tek Allahu çka ata nuk shpresojnë. Që do thot, na kemi Allahun për optimizëm. E kemi të marrin Zot. Pse për shembull ta marrim pak se ideja është që mësimet e Kur'anit ti përkthejmë në jetën praktike. E keni vërejt, ne nuk e preferojmë dhe nuk do duhet të preferohej me thonë se dikush vdiq, kur vdes dikush. Por themi ndroi jetë. Shumë është do me thonë se neve nuk na bën përshtypje kjo se xhamati mund të mos e di këtë koncept. Pse na hoxhallar themi ndroi jetë. Ata të cilët nuk besojnë në ahiret, ata thënë vdiq. Po na themi ndroi jetë. Edhe pleqve që janë moshë të shtyrë, feja islame e motivon individin, e përgatit individin, se për ta nuk ka një fund. Pra për njeriun, kjo është një fund kalimtar, është një kufi, sigur me thonë me shku deri në Vërminc, prej pjesës Kosovës, është një kufi aty. Po dalesh anirën nga Shqipëria dhe përsëri vazhdash rrugën. Vdekja është një kufi. Dhe kur vjen njëri vazhdimisht punon, edhe feja thot, puno sikur me jetu gjithmonë, por mendo për ahiret sikur me vdek nese. Na me këto koncepte dhe vazhdojmë. Edhe ai i cili është në pleqëri të thellë, ai që është besimtar, ai nuk e nal punën. Nuk e nal punën, se shpresat i ka të lidhura dikon tjetër. Me marr konceptin që unë jam plak, edhe s'du të me punue, se ka me vdek, s'ka gjan, të mos e mbjellje as një fidan, të mos e mbjellje as një pem, as një kur gjan, atëherë ai duhet me nejtë, se i ka humbë shpresat, ka rënë pesimizëm. Por Islami jep rëndësi se ti bëne punën, e ato që e bësh, ajo gjindët, e tash ne themi, kur vdesh ndroi jetë, sa shumë e vërtet. Ai ka punu, edhe ndrojimi i jetës për muslimanin është shumë normale. Pra prej një stacioni, pe kalon një kufi tjetër, por dën tjetër dhe vazhdon. Tash ai hadithi pejgamberit alayhis salam, që nëse dikush e ka një fidan në dorë, edhe po shef që po ndodh kiameti, atëherë atë fidan nëse ka pak hapësirë ta mbjellë. Ani pse është duke ndodhur kiameti. E keni vetë, se po përfundoj se zgjata pak shumë ndoshta, kur thot dikush prej të moshuarve, e mjell një pem, po thot, unë pe mjelli këta se nështë se ne kërkoj, as një prej saj se ne kërkoj, po unë e pe mjelli juhane. Është shumë optimiste. Nuk lidhet me ato që ndoshta mas 3 vjetë e fillan, për shembull arra, 3 vjeta, 5 vjetë, për me lëshu fruta. Amo ai është me optimizëm për jetën. Nuk marrën se atë punë që e bën e lidh me Allahun fuqiplot. Nuk e lidh me kohën, me këto idealet toksore, por me idealet e Allahut. Idealet e Allahut janë të pavdekshme. Shpresojmë tek Malli Zot që këto gjona të cilat i përmendet, në realitet të cilat janë aktuale të xhamatit ynë, edhe është shumë optimist se kjo do të kaloj shumë shpejt, ashtu siç përmendet edhe ju nga kontakti me imamët, por edhe me xhamatit kudo që janë për prezent. Shpresojmë që të largohet sa më parë dhe të jemi prej atyre që spaku gjatë kësaj periudhe të karantinimit ose të izolimit kemi bërë diçka edhe për Zotin, sepse kemi pas mundësi ma shumë gjatë kësaj periudhe. Po gjasër, nëse nalemi të optimizmi, edhe kthehemi prap pak më herët, pa më interesant në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Padyshim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pasur lloj provash të ndryshme. Qoftë sprovat me të afërmit e vet, qoftë sprova tjera me largimin e familjarëve, cili mbet vetëm. Po sprovat mandej me njerëzit e qytetit aty ku rrit, vendlindjes së tij, po mandej edhe sprova lloj të ndryshme, sa ajo sprova më e madhe ishte kur
mbet edhe pa fëmijë, vdiqën fëmijët se sa ishte gjallë. Si ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë kësaj periudhe, në veçanti në atë periudhën e pejgamberllëkut të tij, ato 23 vjet që i kishte, mund të themi 23 vjet për neve shkurt, mirë po tërat punë që e bane, tërat aktivitet, gjithë ato problemet e lashën në atë kohë kur s'kishte teknologji, nuk kishte internet, nuk kishte mjetë e komunikacioni, ai përballoi. Cilat ishin ato mënyrat me cilat ai përballoi që edhe njerëzit sot e veçanti këto ditë kur janë të izolum, mos t'ju humbi shpresa çaq shpejt. Na jemi optimist, na besojmë si shta edhe Orhan Efendia, ka jetë, edhe mas kësaj jete, edhe nëse shkoj unë vinë tjertë. Pak do të ndërlidhem edhe me fjalë që i tha Orhan Efendiu, sa i përket besimtarit, muslimanit. Muslimani ka një armë të fortë në dorën e tij, është i pajisur me besim, me iman, që për fat keq do të thotë shumë prej njerëzve këtë nuk e din vlerë. Imani apo besimi i drejtë, i vërtetë, i sinqert në Allahun xhalla shanuhu tek njeriu bën çuditëra të mëdha. Edhe njeriu besimi, kur themi besimi do të thotë feja në tërësi, do të thotë me rregullat, me parimet, me gjërat që janë, njeriu e përgatit edhe me u ballafaque me sfida dhe sprova të ndryshme që mund t'i vinë jetën e përditshme. Që sprovat janë, do thotë, gjëra normale në jetën e njeriu. Do thotë jeta e njeriu është me vështirësi. Kjo është ligji i Allahu xhalla shanu. E feja e kalit njeriu, e mëson njeriu, e përgatit njeriu që këto sa më lehtë me i kalue, edhe sigur që e përmendet, do thotë mos me kalue në pesimizëm. Sa ajo e shkatron mandej shumë më tepër njeriu. Ka shumë pasoja. Do thotë ajo është që sikur që e përmendat, do thotë ndikon shumë negativisht në imunitetin e njerit, e kur s'ka imunitet, sidomos në këtë kohë për shembull, imuniteti lun rol shumë të madh në parantalimin e atyre pasojave të rrallë, do thotë të virusit. Për shembull, për me kuptue se çfarë mund të ndikoj, apo si mund të ndikoj besimi në qenien e njeriu, si mund me ndryshu në tërësi personalitetin e tij, mund ta përmendim një rast për shembull, nga koha e pejgamberit alayhis salam, ka qenë një femër, emri i saj ka qenë Khansa. Ajo ka qenë intelektuale, ka qenë poete. Edhe ka, do thotë, shumë poezi të soja, do thotë, edhe sot që ato lexon edhe mirën, do thotë si bazë në letërsinë e gjuhës arabe. Kjo në periudhën kur nuk ka qenë besimtare, kur s'ka qenë muslimane, se në fillim ashtu sikur se plot sa pejgamberit ka qenë në atë besimin e politeist, shirkut, është sprovuar me vdekjen e vllaut të saj. I ka vdek vllau. Kur i ka vdek vllau, ajo do të thotë këtë vdekjen e vllaut shumë në mënyrë tragjike, do të thotë e ka përjetuar. Është mërzit aq shumë sa që në tërësi është ftofur prej jetës. Do të thotë prej momentit që i ka vdek vllau, mandej një periudhë të gjatë derisa e ka pranuar Islamin, ajo në tërësi është ftohur nga jeta. As si ka kushtuar rëndësi veshës, as të thotë kur gjatë prej jetës si ka bërë përshtypje. Si ka bërë përshtypje, saqë mandej aftësinë e saj në shkrimin e vargjeve të poezive ja ka kushtuar vetëm vajtimit të vllaut. Derisa ka ardhur koha, do thotë që e ka pranuar Islamin, po e ka pranuar Islamin ashtu që si e kërkon Allahu xhalla shanu. Do thotë Islami ka hyrë në zemrën dhe në shpirtin e saj dhe ajo e ka jetësue Islami. Do thotë me tërë qenien e saj e ka pranuar. Me kalimin e kohës, pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në njërin prej luftrave që janë zhvilluar mes muslimanëve dhe kundërshtarëve, historinë islame njihet si lufta e Qadisiyas,
kanë marrë pjesë 4 djemtë e saj në të luftë. Kanë marrë pjesë, edhe të saktimi Allahu Gjellëshanu ka qenë që Me vdek. me rash shahid, edhe pse luftën e kanë, do të thonë fitoria ka qenë në anën e besimtarëve, muslimanëve, por luftë pa shahida, pa vdekje, pa viktima nuk ka. Edhe kur tash ushtria po dojnë mu u kthye, përveç gëzimit që e kanë pasur, që e kanë fituar luftën, po tash shqetësimi i tyre si do t'ja përcjellin, do të thotë lajmin e shehidllëkut apo vdekjes së djemve. Kanë pas do të thotë shqetësim, ngajle, dert të madh, tu e di çka ka bën ajo për vllahun kur i ka vdek. E tash nuk ka shpytje vllahu, po Djali. jo një djalë, 4 me një herë. Caktimi Allahu. Do thot s'kan pas atë guxim kërkush me marrë që me marrë përsipër me shku me i tregu. Po nëse është dash dikush do thot me kryat. Me tregu që kanë rënë shahid. Dhe kur i kanë treguar, këtu do thot është ajo që duhet me pas parasysh, çka bën besimi i drejtë në Allahun xhaleshanu në personalitetin e njëri sa e ndryshon. Kur kanë dëgjuar ajo, ato kanë prit tash ajo me eksplodu do thot nga mërzia. Fjala e parë që ka dalë nga goja e saj mandej ka qenë thot elhamdulillah. Thot e falenderoj Allah. Elhamdulillahi alladhi sharrafani bistishhadi. Që Allah ja ka bën. Thot e falenderoj Allahun që më ka nderuar mua me shahidllokun e atyre. Tashtu jo që son shmërzit ajo. Tash na vetëm duke fol për ato do thot po kemi emocione. Ajo jo që son shmërzit, normal, njëri mërzitet. Këso raste do thot mërzia është krejt normale. Por ajo bindja e saj që e përmendëm mandej se vdekja nuk është përfundim, po është vetëm një ndryshim. E muslimani besimtari e ka bindje se e ardhmja është më e mirë se sa kjo që na përlargohemi prej këtuj. Nëse këtu jemi angazhuar dhe e kemi merituar të mirën asaj bote. Atëherë ajo do të thot me shpresën, me atë bindje se vdekja e tyre nuk është do të thot ndamje e përgjithmonshme, sikur që ndëgjojmë tash do të thot nda përgjithmonë nga, jo, nuk është ndamje e përgjithmonshme, po është një ndamje e përkohshme. Edhe mundësia për përbashkim është. E muslimani me këtë bindje do të thot, apo që ka këtë bindje e merr një energji, e merr një forcë, edhe ky do të thot i jep, sikur që e tha ma herët edhe atë vullnetin për me vazhdu, do të thotë, kjo është ai optimizmi i vërtet. E këto gjëra duhet t'i kemi parasysh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai pejgamber ka qenë njeri i zgjedhur i Allahu xhaleshanu. Jo vetëm njeri i zgjedhur, po sigur që janë argumentet krijesë më e mira Allahut fuqiplot. Po gjatë jetës tij është sprovuar. Vetëm se ai në sprovë është treguar shumë i vendosur. Do thotë nuk është qetësuar për të ardhmen se ardhmja është në dorë të Allahut. Na duhet ajo që ka kërkohet prej neve për momentin me kryer detyrën, obligimin ton. Për shembull kur ka qenë duke u larguar prej Mekës, shpërnguljen, hijretin që e ka bërë. Kur është detyruar, do thotë, sikur që e tha muslimani duhet me marr ato sebepet shkaqet. Nuk ka dalë para popullit me thonë që unë po shkoj hajde, do të thonë. Po. E ka ditë që do të ndiqet, do ta bëjnë ata maksimumin për me e pengue, edhe është mundu do thotë me mja hub farkem, do thot atyre që mos miran në trag, ka hyrë në shpellë. Po ata megjithatë duke i përcjell farkem, do thot duke i përcjell do thot tragin, e kanë gjetë. Kanë shku deri te hyrja e shpellës. Edhe kështu me atë logjikën e tyre kanë qenë bindur se ata këtu kanë hyrë. Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të, sigur që tregohet, ka thënë vetëm me pas kshyer ata në këmbët e tyre na kishin pa aty brenda. Kështu s'ka qenë shpella ku me diçka. Po në ato momente, në ato qaste, pejgamberi alayhis salam ka qenë, do të thot, shumë i qetë. Do të thot, s'ka pas kur far shqetësimi, kur far do të thot frige. Pse? Imani i tij ka qenë, besimi i tij në Allahun xhaleshanu. Saqë e ka pa pak shqetësimin në fytyrën e Ebu Bekrit. Ebu Bekri shqetësimin më të madh ka pas për pejgamberin alayhis salam. Mos pindodh diçka atij se sa për veten e tij. Atëherë pejgamberi ka thonë atë fjalë që përmendet do thotë në Kur'an, la baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, do thot la tahzan,
mosu dëshpron, mosu mërzit. Për dy që Allah është i treti. Çka mendon kur janë dy, i treti i tyre është Allah. E tash edhe na këtu, mos ta harrojmë se e kemi Allah. Do thotë mos friksohemi prej një virusi që nuk shihet me syrin e njeriu. Nuk ka kur farë force vetin virusi. Kjo është, sigur që ja thamë më herët, një sprovë nga Allah. Edhe ajo është i programuar prej dikujt, tash po thon prej njerëzve, po mbi gjitha, sigur na që jemi të programuar prej Allahut edhe virusi. E ka një afat caktuar, i ka rënë afat. Me Allahu dëshiron diçka, dikujt do thot një frikë me ashti i pak, dikon me ekfjell, dikujt do thot me ndal pak me korrigjuar. Hikme ilahie. Urtësitë Allahu xhaleshon këto duhet i kemi parasysh. E tash do herë pesho dhe media do thot po i bëjnë si të mëdha, po thon me mia kanë vdek atje, me mia atje. Realiteti është se gjatë ditës ndoshta nuk do të kemi minutazh mjaft. Por do thotë gjatë ditës statistika e vdekjeve si përfaqe tokës, jo tash në kohën e pandemisë, po edhe tash në rrethana normale. Çajo shifër është, do thotë nuk është ndonjë shifër më e madhe. Do thotë është një program tash në internet po e përcjelli. Çdo ditë do thotë ajo është për moment do thotë i jep shifrat, është diku rreth 150.000, 170.000 vdekje, do thotë në ditë normale që ndodhin si përfaqe tokës. Mbi 5 milion, diku afër 6 milion është gjatë mujit. Gjatë mujit që vdesin. Tash, edhe tash, do thotë po e përcjelli, ç'aty është, nuk është ndonjë shifër më e madhe. Tash edhe ju që jeni në këshill aty, i keni pak sa do këdo, domethënë statistikat e vdekjeve sidomos tu, për shembull në qytetin tonë. Në komunën e presidentit. Nuk është ndonjë farë, pra njeri nuk vdes nga virusi. Unë këto shpesh e them, do thotë ligjërata kur mëso raste, do thotë nuk vdes njeri prej virusit, nuk vdes njeri prej smundjes, nuk vdes njeri për shembull ka ndodhur një lutë ose një tërmet. Jo, njeri vdes nga e gjeli që e përdorin, do thotë. Këto janë sebebe. To janë sebebe, kur vjen momenti që e ka caktuar Allahu xhaleshon i paraprini një sebeb. I paraprin do thotë, ja një smundje, ja diçka, po mos studhemi se virusi s'na e merr jetën. Vdekja është e caktuar, do thotë këto muslimani nuk bën fare më ushqetësuar. Po duhet me di se nëse e ka vdekjen, atëherë s'ka kush që mundet me ndalë edhe me ato duhet mu pajtuar. Allah inshallah do të në këtë drejtim neve na forcon. Inshallah, hoxha sot kemi pyetje cilët po na i bëjnë televizikues, pra edhe një herë ju përkujtojmë në televizikues ata që dëshirojnë të pyesin rreth temës, po diçka rreth Ramazanit që intereson, ai mund ta bëjnë nëpërmjet numrit i cili shfaqet në ekran, qoftë SMS, qoftë Viber, po qoftë edhe në WhatsApp, ndërsa telefonatat nuk mund t'i hapim. Një televizikues ose pyet thotë gjatë këtij izolimi nga ky virus, si mundemi që në ditë ta kalojmë në shtëpi me adhurim të Allahut në mënyrë më të mirë? Alhamdulillah, tash është edhe muaji i agjerimit, do thotë Ramazani. Fillojmë ditën me ngrënien e syfyrit, thotë që duhet të ngritemi, falja mandej e namazit sabahit. Mandaj varësisht do të thotë pe kohës se si e ka njeriu, ose pushon pak flen, po si të zgjohet mandej prap duhet mu angazhua që me shfrytzu kohën, masi nuk po na mundsohet me dar, pra po duhet me qenë të mbyllur, atëherë ta shfrytëzojmë kohën që të lexojmë ose Kur'an, ose ndonjë libër, ose të ndëgjojmë ndonjë ligjërat, ose ndonjë dokumentar ose emision që është shkencor që përfitojmë do të karakter edukativ. Gjëra që do thotë ta shfrytëzojmë kohën, mos lejojmë që se njeriu do thotë kur edhe rrin heshtja ashtu, do thotë nuk e angazhon veten, atëherë shejtani ma let e ka me sulmu edhe normal do thot me shqetësu edhe me kaluaj në pesimizëm, në mërzije, në shqetësim, në ato gjëra, në depresion, kështu që duhet njeri me angazhu veten me diçka. Do thot mos ta marrim këto, se sikur që për e vrem kjo ka mundësi me zgjat. Përfitojmë nga koha që e kemi në shtëpi, do thot të izoluar, të mundohemi do thot sa më shumë me lexim, me ibadet, me dua, me lutje, po tash sa më tepër edhe Kur'an me lexue, është do thot mirësia madhe që spaku shpërblime se vape sa më shumë me fitu te Allahu xhaleshano. Por me korrigju veten do të thotë se
Po e vrem këtu, po e vrem se njerëzimi do thot se një ndoshta pe aty në anëve pozitive të kësaj pandemie është që njerëzimi në tërësi duhet me undal edhe me kuptue se njeriu ndoherë do thot po mashtrohet, po mburret, po mendon se është gjithçka. Po tash po e vrem se njeriu s'ka ka asgjë. Do thot po vret tu dobësia e njeriu. Ashtu. Të shtetet e mëdha, shtetet do thot e mëdha janë përgatit me qindra miliarda do të thot euro e dollar kanë shpenzuar për armatim, kinse mu ballafaqu me armiqt e ndryshëm, e nuk e kanë llogarit që ka me ardh dita që kanë më sfidu do thot nga një armik i padukshëm që s'po ju bojnë punë, do thot as ato sistemet raketave do thot që ishin problematike të tash jo pse problem për ati, jo pse prej këtij do thot disa shtete, ato që tash do thot s'po bojnë punë. Kanë hyrë do thot të viruse, sidomos në ato flotat ose në mrendit të ushtrisë, s'ka çka mi bën. S'ka çka mi bën. Tu do thot vret dobësia se insani është i dobët dhe duhet me pranu fuqinë madhninë e Allahu xhaleshanu, e i vetmi Allahu është ai i cili do thot mundet këtë virus vetëm me një urdhën tina do thot puna e virusit me marr fund. Po urtësia e Allahut është do thot që neve po na sprovon, lum ai që e kupton se është ky një lloj vretje nga ana e Allahut, që të ndalemi ta korrigjojmë veten, të pendohemi, të largohemi do thot nga ato veprimet, nga punët e këqija, inshallah Allahu xhaleshanu nuk na sprovon me gjëra halama të këqija. Sonte kemi përshëndetje, jo vetëm në Kosovë mëna, po edhe jashtë Kosovë. Ka edhe prezvice që ju përshëndesin ju e hoxh, ka edhe për Amerike, të rishikues padyshim që mund të kenë qenë ata xhamatlit lagjës, ose edhe i kanë dëgjuar ligjërat e ime. Allah i shpërblet, se Allah i rujt ata atje ku janë. Inshallah na mundson sa më shpejt. Amin. Ora fundi, palojm pak hoxhën nëse le të pauzon pak. Një të rishikues po shihet teleshikuese thot a ban me bo hatme po nuk di arabisht, i kom 60 vjet, a pranohet thot hatmja nëse lexoj shqip, e kam Kur'anin për kthym në gjuhën shqipe. Një prej madhështive të Kur'anit është se na është mësuar që ne të bëjmë ta'abbud bitilawati, që të bëjmë ibadet tek Allahu përmes leximit të tij. Mirë po tash ky ibadet që neve shpeshher edhe nëpër neja na bëjnë pyetje pse s'pe lexoni Jasinin në shqip me përkthim. Na lexojmë në origjinal. Sepse në origjinal është ashtu siç ka zbritur prej Allahut fuqiplot. Për teleshikuesit është më rëndësi ta dinë edhe për këtë që po pashton këtë pyetje, se Kur'ani është kelamullah, është fjali e Allahut fuqiplot. Pra nuk është fjalë e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Pejgamberi ynë Muhammedi alayhi salam ka qenë ai që e ka transmetuar. Meleku Xhibril e ka zbritur Kur'anin si fjalë e Allahut. Pra për fjalë e Allahut përmes melekut Xhibril ka ardhur deri tek pejgamberi alayhi salam, edhe deri tek ne që na tashmë e kemi si Kur'an. Por nuk konsiderohet ibadet nëse e lexojmë në përkthim. Pra, domethënien e Kur'anit të përkthyer në gjuhën shqipe, në gjuhën angleze, në gjuhën gjermane, ku ta di, konsiderohet vepër shumë e mirë. Por nëse s'din me lexuar në gjuhën arabe, atëherë është një mundësi me lexue të transliteruar në shkronja latine. Pra, Kur'ani, fjalët janë përsëri në gjuhën arabe, në original, veç që shkronjat nuk janë arabisht, por janë të transliteruara në shkronja latine, në shkronja që edhe ne i kemi në përdorim. Brenda mundësive, nëse lexon më aminat mirë është me lexuar në gjuhën arabe, edhe nuk merr shumë kohë me i mësu shkronjat. Por nëse dikush e shef si të pamundur një gjatë tillë, atëherë le ta lexojë me shkronja latine, që cilësohet si ibadet tek Allahu fuqiplot, dhe sa më mirë dhe sa më koncis tjetë në shqiptimin e shkronjave, që ata i kanë disa dallime. Për shembull, gjuha arabe i ka 3 h-ja, e ka h-n e rëndom që ne e kemi, e ka ha edhe ka ha. Pra 3 shkronja duhet t'i bëj dallimin gjatë leximit,
aty ku është ha, aty ku është ha, ti bëjnë të dallime që të jetë kjo hatme shumë kuptim plotë dhe shumë, por mbi gjitha le ta lexoje, mos ngurroje, le të lexoje Kur'an se Allahu fuqiplot e din jetën e secilit dhe shpërblen për çdo angazhim. Amin. Inshallah. Nëse ka mundësi pak Burna. me shtu këtu diçka. Elhamdulillah tash do thot mundësia po është nëpërmjet internetit të Kurani që po lexohet prej hoxhallarëve të ndryshëm. Tash si një ndihmë është se me dëgjuar. Sevapi e hatmës apo i leximit Kuranit, që sikur që përmendën hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam për një shkronjë ki 10 sevape. Kjo mundsohet edhe për ato që e ndëgjon. Do thotë edhe për lexim, po edhe për ndëgjem. Tash mundet me marr do thotë në internet me shfrytzuar. Në internetet edhe me shiku do thotë ajo edhe i ndihmon me shqiptue. Po të njëjtën kohë edhe për ndëgjon edhe vetë do thotë zbashku me mundësi mundet me lexua edhe me arrit atë shpërblimin e hatmës, por unë prap them, do thotë mirë është mu angazhu për tash ati që i ka kalu koha se deri tash nuk ka mujt. Kjo s'do me thonë që tash mu dorzu edhe mos më tentue me mësu. Jo, ti vazhdo. Të optimizmi po ti vazhdo, do të tento për me mësua për të njëjtën kohë, mos e le anësh dhe mos e nënshmo leximin e përkthimit. Tash ai përkthimi nuk e ka këtë vlerën e originalit. Por nëse nga përkthimi për shembull tu lexu ty imani çtohet. Edhe ajo do të thotë ty t'je vullnet, shtytje, nxitje që ti me lexu Kur'an më tepër edhe me mësu ose me i krye punë tjera, mu largu prej punëve të këqija, atëherë ndoshta mund të jetë sevapi shumë më i madh se sa që ti mendon vetëm nga leximi i originalit. Sigur dikush mundet me lexu original, por mos me ndikoj hiç fare në zemrën dhe në shpirtin e tij. Pra këtë varet sa po ndikon ai lexim i originalit apo edhe i përkthimit. Sa jetë do thot i sinqert në atë lexim. Ai që është i sinqert, sikur që e tha, nuk do të thot shumë filozofi të madhe, do thot për një kohë të shkurt mundet se na kemi raste që janë në moshën 60 vjeçare, por edhe në 70 e ka mësuar. E kishte qëllimin për hatme apo? Po, për hatme, jo. Për hatme po. E ka mësuar edhe në moshën 60 vjeçare edhe tash lexon. Po janse, një të shikues pyet thot, çfarë dallimi kanë sevape ndërmjet atij që punon 9 orë dhe ndërmjet atij tjetër që nuk punon hiç gjatë ditës së Ramazanit duke qenë i agjëruar? Dallimi i sevapit është fjala. Shiko tash, sa i përket sevapeve, ajo është punë që i përket madhnisë së Allahu xhaleshanu. Po normal ai që angazhohet më tepër, lodhet më tepër, edhe megjithatë do të thotë vazhdon me quhen vend urdhnin e Allahu xhaleshanu, do thotë po mundohet më tepër, shpresojmë se ai sevapin e ka më shumë. Po duke mos e përjashtuar edhe këtë që s'është të punues, edhe këtij nëse i mundsohet me punuar, nëse e ka do të thotë sinqeritetin, edhe ky do të ketë do të thotë shpërblim. Me rëndësi është dy palët janë të shpërblyer, do të thotë tash mos shqyrim. Çdo sakrificë Allahu e vlerëson dhe shpërblen. Po. Një pyetje tjetër thotë, a lejohet dhënia sadakatul fitrit familjes së ngushtë, për shembull gjyshi mbesës. Mbesa nuk është në gjendje të rëndë, mbesa nuk është gjendje të mirë ekonomike. Sadakatul fitri. Po. Shikoni në këtë drejtim kur është në rrethin e ngushtë familjes, sidomos do thotë loza, do thotë djeme, nipa e këto mesa, këto e kemi ashtu obligim me u kujdes për ta, edhe nëse do thotë kushtimisht ashtu do thotë ndonjë fetva mund të jetë që lejohet, do thotë në aspektin humar njerëzor do thotë. Jo, unë në këtë rast më bën halal, kisha thonë zekati, sadakatul fitr janë institucional. Edhe se shumë është e rëndësishme, nuk është pyetje veç kujt më ia dhon tash këtë rast ai nipet mbesës apo të afërmit tjetër. Është shumë e rëndësishme me identifikue është i arsyeshëm ai të cilit i jepet nga aspekti si person që meriton. Prandaj edhe çësia prija ulemave është që sadakatul fitri, zekat janë institucional. Janë këshillat e bashkisë islame, është bashkia islame i ka mekanizmat që i vlerëson kujt i ndihmohet,
gjithë ato grumbull që vjen, ato mjete që vjen në institucionin e Bashkisë Islame, ato përkthehen tek populli në një mënyrë apo tjetër. Prandaj këtë drejtim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha është pikërisht një ajet që ulemaja japin prirje se zekati, sadaqatul fitr janë institucionale. Jo më lënë kompetencë individëve se nuk mund t'ja gjejnë vendin adekuat. Nuk mund t'ja gjejnë vendin adekuat. Mund t'ja japim dikujt që fare nuk është meritor. Atëherë, kush e merr këtë përgjegjësi? Apo na shkon amanetin vend. Apo na shkon amanetin vend. Kështu që kur e japim në institucionin adekuat që është i tillë për kultivimin e jetës fetare në vend, e që funksionon në këtë aspekt, atëherë ti si qytetar e ke hek barrën, ja ke lënë barrën institucionit. Kjo është, kisha thonë, nëse kemi përshtu. Unë isha duke thonë atë se tash kur është rrethi i ngushtë i familjes. Domethënë edhe se ndihmës solidaritetit në bota tjera. Kushtimisht nëse dikush e jep atë fetva, po ti vetë do thotë nga ndërgjegje jote nuk duhet me leju që sadakën me dhon ti mesës. Ato duhesh me ndihmu do thotë kështu në mënyrë vullnetare plus. Edhe jo vetëm me prit do thotë muajin e bekumt Ramazanit, po ndaj atyne do thotë që në rrethin e ngushtë familjes kanë nevojë për ndihmë, atyne duhet gjatë gjithë vitit do thotë. E jo me arë puna si tash dikush shpesh do thotë këto pyetje po na bëhen, mundon do thotë që edhe kur vjen puna me dhon, mos me largu prej vetit. Ja. Sigurisht e përmend do thotë duhet këtë me ndi si obligim edhe me krye ashtu si është do thotë. Kemi një teleshikuese e cila thotë, më ka vdek burri që 7 muaj. A bën mu lut për të pas namazit, a është gjuna? Lutja për të vdekurit nga ana të gjallëve është madje një veprim edhe i kërkuar nga ne. Thot Allahu në Kur'an: "Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Ata që vijnë pas thon: "O Zot, fali ata që na kanë paraprinj para nesh ose na kanë paraprinj në iman." Edhe jo vetëm pas namazit, por edhe çdo herë tjetër na kemi raste për netët të shënuara, për netët e mëdha, bëjmë ëmbëlsira, bëjmë hallva, edhe nënat tona na kanë mësu, edhe i shpërndajnë familjet të këto afërmit njëri tek tjetri, thënë për shpirtin e të vdekurve. Është një lloj sadakaje. Pra, përveç se është shumë e lejushme, shumë e mirë, shumë e kërkueshme që të lutemi për të vdekurin që Allahu ta mëshiroj, po ashtu kjo lutje mund të pasurohet edhe me forma tjera. Jo vetëm me fjalë: "O Zot, falja gjunahat", "O Zot, mëshiroje me xhennet", por edhe mund të lutemi për ta duke dhënë ndonjë sadaka, duke ndihmu dikënd në një mënyrë apo tjetër për shpirt filanit. Pra, këto sevape i shkojnë si hariq, hedije prej të madhit Zot tek ai rahmetli që ka inshallah i madhi Zot i bashkon në xhenet bashkërisht. Inshallah, një teleshikues nga jashtë thotë: "Un kam fillu, Orafeni, po i drejtuam juve, edhe në fund do ta përmbyllim hoxhën e ser. Kam fillu më fal thotë në vitin 2016. Edhe deri më sot kam mësuar lexim Kur'ani arabisht. Edhe jam kanë në Medinë me mësu Kur'an. Tash gati jam mësu Jasinin për menç. Çka do të thotë për mua? A me vazhdu më te si jam të ditë?" 2016 ka nisë më falë, ka nisë me mësu Kur'anin, ka shkollën në Medinë, një kohë atje ka mësu edhe arabisht, e ka forcu Kur'anin, e tash është të mësu Jasinin, pas ka mësu dhe Jasinin, thë çka do të thotë kjo për mua? A me vazhdu më të tjera me ndalë me kaq? Nuk diskutohet, gjitha veprimet ti pas ka pas një pas një të mira. Edhe nëse në pyetje me memorizu Kur'anin, një prej aty në nimeteve më të mëdha që njeriu mund t'i ketë është gjithë hafëz, ta memorizoj gjithë Kur'anin si fjala e Allahut. Por patjetër duhet të vazhdoj edhe ta memorizoj Kur'anin, ta lexoj Kur'anin, sepse me leximin e Kur'anit njeri përfiton jo vetëm në aspektin e qetësisë shpirtërore, në hapjen e diapazonit. Allahu ka bërë Kur'anin inspirim. Ai që lexon Kur'an, po nisëm edhe për vetvetes. Sa herë që marr të lexoj një faqe të Kur'anit, inspirohem me plot. Dhe
shpejtojnë për atyre nimeteve që Allahu e ka bërë Kur'anin e ka bërë të atill që njerëzit t'ju uzoj në ato idealet më të mira, rrugët më të mira. Edhe një pyetje për drejtohem juve, Orhan Efendi. Kemi biseduar në gjatë 3 mjetëve të kaluara, por do të jetë përsëritje prap. Thotë, dihet në çfarë gjendje jemi këtë ditë, desha me vetë. A ka mundësi me fal teravin me familje, po si imam nuk po muj, thotë, unë mu ba, se po frigom se ka gjana që nuk i di, po veç e veç, a muj me fal edhe cilat janë më dovat më kryesore që i di me lexu, a mujm apo nuk mujm? Të teravia, këtë pyetje kemi pas edhe mbron, por po japim edhe sot. Namazi teravis bën të falet në shtëpi, bën të falet individualisht, por bën të falet edhe me imam. Te rasti ky zotëriu që e bën këtë pyetje e ka pranuar se nuk mundet me dalë imam. Sa është shumë e vërtetë, për të dalur imam duhet kërkohen disa plotësimi disa konditave. Duhet di pak të lexoj si duhet Kur'an, por edhe të di disa dispozita nga aspekti i jurisprudencës islame, se kur prishet namazi, kur s'prishet namazi, kur duhet bën sevisejde, janë disa gjëra që duhet t'i ketë parasysh ai i cili del imam. Në këtë rast mundën me fal secili veç namazin e teravis, dhe namazi e teravis përbohet i ka 20 rekate, pas çdo 4 rekate jep selam. Mënyra faljes përngjason është tipike me ato që është suneti i ikindis dhe suneti i yatsis. Domethënë mundet pas një problem mundun që ta falin në shtëpi. Xhaneser, tash këto vite të fundit pothuajse është bërë traditë, njerëzit janë të mbajt qenë në për shtëpije, nevojë pa nevojë. Një teleshikues thotë, a lejohet mbajtja e qenëve pa nevojë? Jo, nuk lejohet. Ajo është e ditë me bile përmendat disa ditët pejgamberit alayhi salatu wassalam, në ato shtëpi do thotë ku ka qenë edhe me laqet nuk hyn. E muslimani besimtari përveç në raste do thotë nëse ka kafshë që i duhet për mirujt ato ose për gjuhë e tij do thotë, ndërsa këto traditat në kohët e fundit, këto nuk janë do thotë tradite muslimanit, përkundra do të vinë kundërshtim me ato që e kërkon Islami. Një teleshikues tjetër thotë, këto 4 ditë që kaluan kam agjeru, kurse tash duhet me ja fillu punës, e kam punën në rënd, a e kam gjuna që s'muj me agjeru? Muslimani e ka për obligim me agjerua. Edhe puna nuk është arsye që e liron njeriu nga agjerimi. Nëse është punë e rënd, u përmend edhe më herët, do thotë ai që punon 9 orë dhe angazhohet më tepër, do ta kesh problemin më të madh tek Allahu xhaleshanu ose shpresohet në ato. Po njeriu duhet, nëse e ka imanin e vërtet, imanin e sinqert në Allahun xhaleshanu, duhet jetë i bindur në atë se Allahu ka me i ndihmua. Do thotë ai mos duhet me fillu agjërimi, nëse vjen në atë gjendje që agjërimi për e keqëson shëndetin e saj, atëherë ajo është një çështje tjetër, po nuk guxon muslimanit duke u arsyetuar se kam punën e rënd, unë s'po muj me punën. Ne e dim kryesisht do të thotë se çfarë punë kryen sot. Elhamdullah nuk ka ndonjë temperaturë e madhe ose ndonjë nxehtësi e madhe këto ditë. Le të fillon, le ta provon. Jo, po nëse e ka imanin e fillon edhe e mbaron, nëse e ka për një me për Allah. Do thot agjerimi nuk është vetëm për ata që nuk punojnë, nuk është për ata që s'kan çka me bëj, hajde dhe shtunojnë në shtëpi pa agjerojnë. Në gjithkush ndonjë punë e kryjm do thot. Në atë kaluamën kemi do thot raste prind tonë e vjetrit ton kanë bërë punë shumë të rënda në fushë, në korje, edhe prap nuk e kanë prish, kanë marrë. Tash nuk e di për tu një plotësim me kisha thonë se Allahu nuk ka bërë që dikush mu dëmtue, por ulemoja thajnë për çdo nat duhet mu qenë syfer. Me bën jetë, me nis ditën me agjerim, e nëse puna është e atill, s'ka rrugdalë tjetër, e të detyron për me prish agjerimin, kjo është rrethon që paraqitet gjatë rrugës duke agjeruar. Por jo e kam punën e rënd e fare mos më provue. Se ndihma e Allahut, kuveti i Allahut
është i paparashikueshëm. Habitet njerëz se çfarë force merr agjerimi, mund të jenë të atill ndoshta edhe ai i cili është punëdhënës e ka një rahmet e që pejgamberi alayhis salam i ka motivu se ata të cilët kujdesen për agjeruesit, t'ia lejtojnë rrethonat, t'ia lejtojnë punën, kanë shpërblim tek Allahu, pa ju paksue, janë në një aspekti si lloj hisedare në agjerimin e këtij, pa ju paksu shpërblimi. Duhet me fillu. Gjithsesi, po fillu. Orhan Efendi, një pyetje një teleshikuese thotë ja ka nisë në më bë shumë gjanafobi. Po tutna me udhëtu, me hyp në aeroplan, në lift, dhe s'ponina shpesh rahat e plot kësi friga, e derisa me pyet sa a duna me shku te ndonjë psikiatër apo te ndaj hoxh. Thotë jam që falna, lexoj Kur'anin, po këto gjana po ndodhen këtë ditë. Gjithsesi na pikërisht tema sotshme ishte për optimizmin. Sikur të ketë mundësi me ndëgjue ligjëratat të imamëve të kësaj natyre, duhet i ndëgjoj, por edhe shkuarja tek psikologët, përfitimi prej këshillave praktike të tyre është paqë e rëndësishme. Domethënë nuk do të përjashtohen asnjëna si opsion se psikologët janë të thirrur, janë adekuat, janë ekspert fushës, edhe nuk është në pyetje më veç tek këshilla, por ata kanë qasje edhe mbi detajet se si funksionon bota trurit, bota shpirtërore e individit. Për në aspektin besimor, besimi është një esencë që njeriu e transformon në mënyrë esenciale edhe në mënyrë të befasueshme. Kur njeriu lidhet me Allahun, të gjitha të tjera, të gjitha fobit bin tokë. Të gjitha fobit bin tokë kur lidhet me Zotin. E kur nuk lidhemi me Zotin, na paraqiten do fobi nga më ndryshmet. Edhe një pyetje për fund për sonte, a është gabim, thot, një teleshikues, nëse i dezinfektojnë duart me alkool në muajin e Ramazanit? Me këtë dezinfektim që po e bëjmë tash. Ne do ta mbështesim, e këto mund të jenë prej atyre daruriateve, domosdoshmërive në rrethonat të jashtëzakonshme, por këshilla është që edhe këshilla bazike parimore është që ne t'i lajmë duart me sapun. Edhe kështu do të vazhdojmë. Do t'i lajmë duart me sapun. Po edhe ky alkool është alkooli mjekësisë, kjo është i përpunuar, nuk ka. Ja, por sapuni është i pazavendësueshëm, edhe që ka me bollëk, do ta shfrytëzojmë. Hoxha Sak, për fund krejt, a mund të themi se mas kësaj pandemie, ose edhe epidemi, të shpërquajnë her pandemi, her epidemi, këtë koronavirusin, sa do pak njerëzit do të qelin sytë ma shumë, nuk do t'jenë ma si kanë qenë përpara në shumë aspekte, në veçanti në disa tradita që pa të bëhë këtë të na, shumë gjana tradita, jo kjo, jo ajo, jo kjo, jo ajo, e shpenzimet pa nevojshme, qoftë ato për qefi, mas shumë t'i flasëm ato për qefi, sa ato që janë të domosdoshme të duhet t'i kryjmë pa tjetër. A do t'jetë një farë hapje syve për neve dhe një farë optimizmi që jeta vazhdon? Po, shpresojmë, do thot, pas kësaj, do thot, në disa aspekte, në disa gjëra të përfitojmë, të marrim mësime. Dhe sidomos në besimtarët musliman, t'i kem parasysh ato parimet, rregullat kryesore të fejes islame. Do thot, të angazhohemi me ato të mira që Allahu na ka nderue të bëjmë mirë, edhe të harxojmë mallin, pasonin ton në rrugë të hajrit, në rrugë të mira. Po ashtu të mundohemi deri në maksimum që të largohemi prej atyre traditave të këqija që në këto vitet e fundit do të fillojnë me u bë si normale në mesin ton, se si obligative madje. Po, ka ndodhur për shembull vitin e kaluar, më pyetën Bajramin cilën ditë është për këtë vit, cilën ditë pse, po duhet sallën e darsmës me sigurue, po ka dalë se a jemi shnosh, do thot për këto gjana shumë larg po kujtohemi, po harrojmë se
Na s'kem të garantuar për ma tutje që këto kërkush se ka mendu do të thotë që na vije, se shumë ndarësme do të thotë ato sallat janë rezervuar, po që për këtë vit ato kanë ndryshuar. E njeri duhet, çka është haram, çka është e ndaluar, në asnjë mënyrë nuk bën as me mendu, se jo me vepru. Se tash, shiko, muslimani nëse e mendon me bo një të mirë, por nuk mundet me bo se i ka dalë që kjo pengesë që tash se vapin e merë. Për shembull, na tash në xhamia nuk po shkoj. Po jashtë dëshirës tyre. Po, domethënë kjo është jashtë dëshirës tonë, po ti shkon, domethënë situata normale, na kishim me shkon në xhamia dhe kishim me marrë gjithë ato sevape. Tash edhe pse falemi në përshpia, na e kemi atë sevap, shpresojmë te Allahu xhaleshanu se nuk është do të thotë me vullnetin tonë. Është jashtë vullnetit tonë. Nëse kem mendu me bon keq, edhe tash për shembull jem pendua nga ato të këqija, kem sevape pse se kemi bon. Po, nëse ata që ato të këqija që kanë mendu me i bon, nuk i bojnë se s'po ju jipet mundësia, do të situata s'po ju lejnë se kishin me bon, ata gjynojnë e kanë. Vetëm se mendojnë, do të thot me bon keq. Për atë arsye duhet, do të thot, ta korrigjojmë vetën tonë dhe të mundohemi që sa do pak pas kësaj do thot na ndryshojmë ka e mira, do thot do tradita, do veset këqija që kanë qenë ti largojmë nga mesi jonë, sidomos do thot ndoshta nuk është tepër me përmend se ka qenë tradit në vendin tonë, për shembull në rastet e gëzimit, në rastet e darsmave që pa hoxh nuk është bon. Po kur them pa hoxh, do thot hoxha është respektua ashtu si e lyp rendi, mu respektua. E jo, do thot në të kohët e fundit, hoxha nëse vjen, vetëm qysh dëshiron, do thot xhamati, vetëm sa me bon një dovsh, ato një lloj formaliteti, se për ndryshe, hoxhën fillon, do thot, me harue. Fillon me harue, tradita, do thot, e islamit, që ka qenë, për shembull tash, ato, kur vjen puna e dhandit me hije, me dua, me lutje, me ato rregullat e islamit, ato harun, edhe fillon, do thot në ndikimin ndoshta të alkoolit, se me ato shampanjat, me ato në ndikimin e alkoolit me filluar natën e parë të jetës bashkëshortore, ajo ka qenë do thot një gabim shumë i madh që mandej i kushton në jetën e njeriu. Do thot diçka që sfillohet me hallat, që sfillohet me ashtu që e kërkon Allahu, atëherë s'ka bereqet. E Allah inshallah do thot na mundson populli xhamatit ton mu vetëdijsua, inshallah përmirësohemi, kthehemi te Allahu xhaleshanu dhe në fund po ashtu lutim Allahun që sa më shpejt do thot nga kjo sprovë na mu lirue, inshallah sa më shpejt marrim lajme do thot nga këto institucionet përkatëse do thot shtetit të shëndetësisë që shkon ka fundi do thot kjo puna e kësaj pandemie. Allah inshallah ata që janë sprovu i shëron, ata që Allahu do thot e ka pas saktum që ata me undon nga kjo jetë, Allah inshallah i mëshiron familja tyre me sabër, me gajret, inshallah Allah i forcon. Amin. Hoxha Ser, Orhan Efendi ishte kënaqësi sonte të kemi në studion ton, në këtë studio të improvizuar nga konaku i xhamisë Sinan Pasha. Edhe është Zotit që të jemi optimist ashtu dhe siç përmendët ju gjatë bisedës tonë. Dhe është Zotit që këto ditë sotshme, cilët po i përjetojmë, mos përsëriten kur më në jetën tonë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, duke dëshiruar syfyr të këndshëm dhe lutje e ibadetet pranuara edhe në këto momente deri në syfyr, kur dihet ato lutje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat është lutur dhe i ka thirrur të gjithë njerëzit që i madh i vogël të ngriten për syfyr dhe ta kërkojnë, ta presin bereqetin e Zotit xhaleshanuhu, edhe neve presim që deri në këto momente, deri në syfyr, të jemi në mbrojtjen dhe bereqeti i Zotit mos mungoj nga asnjë shtëpi. Duke shpresuar se të takojmë edhe nesër, ju përshëndes. Selam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.